Ki banja më vëlla. Ah, çat je. Po. Çe unë shkoj për ty, rrit. Po shkoj bashkë. Mos më duhet. Më ashtu se na zgjat të temi. Po. Po, po. Ela ula bela. Që tu s'keni shama menu, aktori ma i mirë shqiptari gjitha kohrave. Këto a keni në shpi, tu e menu për nesh, që e që lezani. Te kënga e Bareshës, në më thonë, Baresha. Si kom, thasht të cekë, se në një të bëqë. Me Barin, o, oh, nani, nani, ajo e ne gjithë tonë. Faruk Begolli. Faruk Begolli. Duhet pa tjetër me përmend profesorin tim, përveç që moj si një ndër aktorët matë mirë, shqiptar, Enver Petrovci. Enver Petrovci. Dhe mendoj që kalon një kontribut shumë të madhë për ne, fillimisht si aktor, pashtu edhe për shushnin tonë, pashtu në përgjithsi edhe për skenën dramatike të Kosovës. Se s'pi bën një Enverin, a dini me bo? Dina me bo dhe Enverin. A kini me bo? Për kurse i me Enverin, se kemi e në dhe. Mënej që pa diskutim, edhe muj me debatu këtë punë në gjatë, unë mëne që Luan Jaha është i dalu shumë pik. Prej që ka fillu aktrimi, dhere që tash. Ok. Në desa t'ja kaloj vetë. Alba. Bekin Femio, për shkak që dërë gjeneratat e para që ka rrit me i thuj barjerat dhe me dalë në përbot. E në verin në paketova dhe kontributin e ti, përbet që është aktor shumë mirë. Këtë pikit i sistem, se politikani e... Ja, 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 ja. Shoku më i mirë, joti. Ndash niri, ndash libri, ku për shkan, e... Ki banja më vla. A, që atje. Që unë shkoj për ty, rrit. Ja, ja, ma shkoj bashkë. Mos më duhet ti. Ma ashtu se... Në zgoj që temi. Po. Po, po. E la ule, be la. Shoku më i mirë. Me në të ishkë e ta vesa ta. Shoku më i mirë, ej! Aga! Shoku më i mirë! Bi që kalë zoba? Shoku më i mirë, njëri, po ka në ki, a ki, për shemëll, ne emën, a ki motorin shoka, qenina. Ja, grunë e ka. Grunë e ki shoku më i mirë, u kryera. Kalë zoja dhe aty, ne. Që, për, që e ka mirë, hadë ishtë të një minë. Grunë e ka shokun më të mirë. Grunë shokun më të mirë. A, oke. E, fërë në suvanatje. Nalë mikrofonin të fontana. Mirë, bal, që shtu du të pokon gazetarë, mi njekë, se ti ikim të apiskenes, ku shmet shoku më i mirë? Nalë mikrofonin që atë se mu do kroni që rshu. Varet për situatës bëjmë, varet për rrethonave, qëfarë? Shka poni, ma shka kujni shku për po ashtu. A, ati ja? Shoku të më të mirë. Që është? Familja, dhe në këtë rastë të gruja jam, Zrata, që e konsideroj si shokun më të mirë, dhe ndoj me të gjithë shka, edhe ajo njëtën njërë edhe me mu. Kretin dalë i vishmit që i kini bo bashkë. E vërtet, e vërtet, kështë që Dhrotës i shkruva. Shkruva, ha? I thash që... Me bubi thonë që tërkon a i dhënu, hërë? Jo, jo, jo. Si të kry emisionin, thash për kras. E krym. Menoj që është përgjigje unanime. Gruja, për shkak që edhe thua që është shoku më i mirë. Shoku jetës. Kini më shto ju, a prej, ma i do një gratë avi që parrajnë ishtu në emision. Jena morë veshë.